Prokuroria dërgoi për hetime të mëtejshme në SHKB për gjuesin i cili u gjet në Ministrinë e Brendshme. Burime pranë shërbimit të kontrollit të brendshëm thanë se pajisja për gjuese vetëm audio u gjet në paradhomën e zyrës së Ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Të njëjtat burime konfirmuan se përgjuesi u gjet pas printerit, ndërkohë që nga ekzaminimet fillestare mbi të ka dhe shenja gishtërinjsh. Hetuesit e shërbimit të kontrollit të brendshëm janë të rezervuar në këtë pikë pasi shenjat e gishtërimve mund të jenë dhe aksidentale, pasi mbi përgjuesin janë gjendur disa të tilla. Për këtë ajo është dërguar në laboratorin e kriminalistikës ku po i nënshtrohet verifikimeve për zbardhjen e të gjitha gjurmëve. Ministria e Brendshme dorëzoi një kallëzim penal pranë prokurorisë së kryeqytetit, ku kërkoi të gjendeshin personat që i kanë vendosur në paradhomën e ministrit një aparat përgjimi audio. Ndonë se ende nuk ka të dhëna mbi shenjat e gishtërimve, hetuesit dyshojnë se përgjuesi është vendosur nga pjesë e stafit të Ministrisë së Brendshme, të cilët kanë akses në paradhomën e Ministrit Tahiri. Për këtë, Ministria e Brendshme e ka bërë denoncimin për shkak të detyrës.